Njerëzit e pakënaqur njihen menjëherë, ata duan të flasin për të tjerët. Njerëzit vënë këmbët e tyre kudo. Njeriu nuk vjen nga majmuni, por nga pulat. Carlos Ruiz Zafon. Nëse do të ishte ende gjallë, Darvini do të qeshte me të madhe tani, jo për paradoksin e shakasë, por për vitet e kaluara në studimin e evolucionit. Seriozisht, ne mund të fajësojmë mërzinë ose mungesën e interesit në këtë përkushtim të pacipë ndaj thashethemeve, por në reflektim, kjo e keqe fsheh një origjinë më të thellë. Pakënaqësinë. Gozhdimi është opiumi i të shtypurve. Pakënaqësia nuk ka më shumë efekte anësore shkatërruese sesa droga më e rrezikshme në botë. Ajo nuk mbetet e mbyllur në individ, por e nxit atë për të rrënjosur këtë gjendje tek të tjerët, veçanërisht tek ata që janë të lumtur për jetën e tyre, sikur realizimi i tij të ndodhë falë fatkeqësive të të tjerëve. Njerëzit shohin, dëgjojnë dhe flasin, për fat të keq, Shohin keq, ndjejnë pak dhe flasin shumë. Roberto Benigni. Çfarë humbje e madhe e kohës. Investoni fuqinë tuaj për të siguruar dhimbje kur do t'ju mjaftojë kurimi i vetes. Gjuha është një shpatë e mprehtë e aftë për të tronditur dhe dëmtuar këdo, jo vetëm të dobëtit. Lajmi i mirë është se krijimi i një mburoje rezistente është gjithmonë e mundur. Si? Thjesht duke jetuar sikur dikush nuk mund të besonte të gjitha ligësitë që na atribuojnë. Mendjet e mëdha diskutojnë idetë, mendjet mediokre diskutojnë ngjarjet, mendjet e vogla diskutojnë njerëzit dhe atë çfarë ata bëjnë.